Qeveria e përkohshme e Bullgarisë përjashtoi të mërkurën çdo ndryshim në veten e këtij vendi ndaj nisjes së negociatave të Maqedonisë së Veriut për antarësim në Bashkimin Evropian. Nëntorin e kaluar Bullgaria bllokoi fillimin e këtyre negociatave me fshinjen e saj më të vogël ballkanik për shkak të mosmarrëveshjeve mbi historinë dhe gjuhën. Sofia gjithashtu akuzon Shkupin për shpërndarje të gjuhës së urrëties dhe dështim në zbatimin e traktatit dypalësh të miqësisë të vitit 2017. Qëndrimi i bullgar preku edhe Shqipërinë që ka përparuar në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian së bashku me Shkupin. Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell tha të hënë pas takimit të ministrave të jashtëm të bllokut se duhet çuar përpara procesin me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. And by the way, it had never been any intention of... Kur jemi këtu, asnjëherë nuk ka pasur synim për veçimin e tyre në këtë proces, tha i ndonëse javën e kaluar. Komisionari për zgjerim Oliver Varhelli tha dhe la të hapur mundësin që Shqipëria të veçohet nga Maqedonia e Veriut apo që e para të nisë negociatat për antarësim. Ministri i jashtëm i Bullgarisë, Svetlan Stoev, tha të mërkurën se qëndrimi bullgar u pranua me konsenzus të gjitha partive politike në parlamentin bullgar dhe qeveria përkohshme nuk ka asnjë autorizim për ta ndryshuar atë. Kabineti përkohshëm që mori detyrën të mërkurën pasi partitë dështuan të bien dakord mbi formimin e qeverisë të tretë koalicionit pas zgjedhjeve të muajit prill, do të drejtojë Bullgarinë deri në zgjedhjet e parakoshme të caktuara për 11 korrik. Ministri Stoev, një diplomat i karrierës, tha se do të bëjë çdo përpjekje për të vazhduar dialogun me Maqedoninë e Veriut, duke i bërë thirrje asaj të mos spekulojë se do të ketë ndonjë ndryshim derisa qeveria përkohshme është në detyrë. Sofia kërkon që Shkupi të pranojë që kombi dhe gjuha e Maqedonisë së Veriut kanë rënë bullgare dhe dëshiron që ajo të jap fund retorikës antibullgare. Maqedonia e Veriut, një ish republikë jugoslave, thot se identiteti dhe gjuha e saj nuk janë të hapura për diskutim. Kryeministri i ri përkohshëm i Bullgarisë ndërka si përparësi e qeverisë së tij do të jetë mbështetja e shtetit së drejtës në vendin më të varfër të Bashkimit Evropian. Presidenti bullgar Rumen Radev mbroi ish ministrin e mbrojtjes Stefan Janev për të udhëhequr qeverinë deri në zgjedhjet e parakoshme. Iskëm da vi pozdravje. Dua t'ju përgëzoj për guximin që të merrni përgjegjësinë situatë kaq të ndërlikuar. Unë besoj në mbështetjen e shoqërisë bullgare, e cila tregoi se ajo nuk dëshiron të jetojë në mënyrën e vjetër. Në një situatë si kjo, qeverisja e shtetit kërkon udhëheqje, profesionalizëm dhe përkushtim, tha presidenti bullgar. Sipas organizatës Transparency International, Bullgaria renditet si shteti anëtar më i korruptuar i Bashkimit Evropian. Ajo është kritikuar nga Brukseli për dështim në përmirësimin e gjyqësorit dhe mosndëshkim të ndonjë zyrtari të lartë në akuzat për korrupsion. Presidenti Radev mbështeti protestat antiqeveritare vitin e kaluar, në të cilat ish kryeministri Bojko Borisov, që kishte mbajtur për shtetin nga viti 2009, u kritikua për dobësimin e institucioneve shtetërore në dobi të oligarkëve vendas dhe bizneseve të afërta me partinë e tij të qendrës së djathtë.